Për kemi mirë sa që vetëm ja të një lojë në Roblox ku kena me i hop të farë squishy-t viral që janë. Edhe arsyeja pse po keq është vetëm një squishy viral e kam në qëtu, e kom qitë me një shorts, dhe me thonë kur e kom hop, po jo po ja u tregoj edhe juve. Edhe po, ja, na ka qëllu shipe pink bash për rusë. Shkone me sa interesant në shkone. Shumë i lezetshëm shipe adin një herë kur i kum vrejt, kur i kum pa dhe me thonë këta video në për TikTok ane që e ka që thoshëm qa janë këta pa lidhje. Edhe tash kur pe vrej me të vërtet po t'i qetëson nervat edhe që shumë dumplings të lezetshme shkone. Ja kum blej rusës shipe qëto, nuk e kena di çfarë ngjyronsh, po pastaj ka dal pink. Kështu që po, nëse shipe të mia merr që kjo video ja shumë like në Roblox dine se po me bë një video me rusën ku kena me hop shumë që. Jo vetëm që si, po edhe tjerë që janë si squishy, kena me bo video. Kështu që vetëm një përshëndetje dhe mirë se erdhët te një lojë ku kena me hop që si squishy, se na është pak e zgjata intron të ju tregu për çato, po thjesht edhe kjo loja është qashtu. Këto janë punëtorët e mi. Hallo, Taulonta, qa bon Taulonta, jeni mirë? Po, dhe me thonë, kena me i hop shqipe squishyt, kena pastaj me i po se çfarë squishy janë. Kështu që po më thot me hop të parën. Po, direkt janë nisi një event, eventi i fatit. Ja, ku e kena këtu kutin e parë, ta vendosmi qëtu. Edhe 5 sekonda po thot. Okej, po presim ta shohim se çka ka me dal pi këtu. Open. Ta shohim se çfarë squishy. Na ka dal çokolada, tastiera me çokoladë. Sa e lezetshme. Okej. Na ka dal tastiera me çokoladë që vetëm ja. Shumë e lezetshme me prej. Oh, po të knaq. Oh, okej. Dhe me thonë qyshe pe vreni dhe ju pe na bojna pare tu hec në për këto sene. Edhe tash kur unë e hapi këtu një kuti tjetër, 3000, a i kam 3000, jo. Këto s'bën me hup shipe se qenë ka diçka e mirë. A bën bile mi marr vesh pak 3000. Ajde shto pe marr me qet pekin shipe. Se s'po du me hup qaton, se ku ka me ylber diçka. Kështu që qysh pe vreni edhe ju shipe, kur i marrmi paketa që ju thash, e vendosmi këtu edhe e shikojmë se çka po na del, pastaj mujna me vendos këtu. Edhe pastaj mujna me bo pare të ecim mbi to. Edhe na knoq, tu e ni sa lezet, po edhe marrmi pare. Që na ka dal? Na kanë dalë kësi të fëmijëve. Nuk e di që thirrën këta, ma mo janë që e kërsosin këta farë tollumat. Muj me thonë që pëse ka një herë veshi i njeriut ka nevoj për që si melodi. Që mujna me ble dhe plotin e ri, dhe me thonë këtu me e zgjenu, amo për momentin s'kena shumë pare, 3000, hajde t'ja fusmi tjetrës. Me 1000 na ka dal candy cake crate, hajde që ta vendosmi 3 sekonda. E mujna punëtor me shti, që punëtor jem shipe. Konki, au, reward. Na marr 500. Kur e marr një punëtor unë, punëtori shkon këtu edhe hec mbi këtu. E kur hec mbi këtu, pastaj merr pare. Ama unë s'po kam qef shipe punëtorët e mi me hec këtu se pastaj bëhet shumë zhurëm. Edhe nuk muj mi nis, se po kam qef me shiu. Vesh pak më se kena marrë edhe kësini me na. Kena marrë që tjetrën që e morë me pare. Edhe t'ja bojna skip që saj, që ton ta hapmi, edhe që ton ta hapmi. Na ka dhonë candy keyboard edhe slime. Okej, atë për ta vendosmi slime-in që të. Okej. Shikon e shive qysh u shtyp ka slime-i sa lezet. Oh my god. Okej, atëherë ta vendosmi këtë, kjo butter, që kjo është shumë e famshme për nonën. Kjo butter është shumë e famshme. Pak që tu ta vendosmi edhe këtë tjetrën. Vesh pak ta shijojna pak butter. Që shpo shtypët. Yes! Oh my god, po të knaq. Po të knaq, po shoh zotin. Oh, ço bo mër? U i fshiti koma më duket, u bë copa. Shkon mirë që ky butter me pas shqipe një si wax, që është e lyme me wax, që kur ta prek kërset. A din, thyet, është shumë e lezetshme, shumë satisfying. Okej, ta vendosmi tash këtë tjetrën këtu, ta stjerë me candy. Amo është e njëjtë si çokoladë, vetëm që e pas kanë ngjyrën e candy, se zhurmën e njëjtë e pas ka shqipe. Ujna gjithashtu mi bo dhe upgrade. Që mërë sa pare kena bo? Dhe me thonë, kur unë e bëj upgrade, nuk ndryshon Kjo, zëri, vetëm që ndryshon vlera. Që edhe t'ja arrit mi pak çokoladës, edhe që saj mi arrit, se që kjo po na jep shumë shqipe, që kjo po na jep kogja shumë pare, kështu që t'ja bojna qështu. Edhe hajde ta marrë mi tjetrën. Wax Needle Crate. Hajde ta provojmë që tonë çfarë është. E, ta vendosmi qëtu. Ta hop mi kështu. Hajde, qa bëna qëllon? Wax Needle. Uuu, që kjo është edhe e lezetshme. Oh my God. Veç pak ta hap me qëtë plotin. Bro, a dini sa e lezetshme është edhe që kjo? Oh my God. Oh my God, që shpi bëjnë veç ta loja. S'po di as vet. Ju sa e lezetshme. Okej. Me shtyp shumë, me shtyp, shumë. Shumë shtype, shumë. Okej. Hajde t'ja bojna diçka ma të shtrejt, phone ball. Veç pak. Tash s'po di shqipe une, a mi, a mi asi kre... Qka u bo mërë, ah, okej, u ndalë eventi. Po di tash une, a me marrë se cilën prej këtyne, po njëherë pi marrë se cilën shqipe son fillimi i lojës, pastaj normal ja nismi mi marrë të tjera. Ta lëna që tu, ta hapmi me kësi se, okej, ta blejna qëtë vendin, qëtë vendin, qëtë vendin, u sa shtrajnë qëtë vendin. Ama është mirë shqipe një punëtor me shtiune, një të më punon ky. One worker, o, 25.000 tjetër, sa i shtrajnë. E ku më punëtori? Që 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 mu i gra me maj, sa interesant. Ah, unë e du m'ja caktu ti ku me bo. What Taulant? What Taulant, që e të bo kështu? Oh, knaqe, what Taulant? Ajde këtu, ajde, ajde që tu të slajmi. Ah, oh, far kom, ej, qa u bo mër me komën teme? Ah, që tash mirë. Oh, knaq, u knaq tu ecë. Okej, knaqë, knaqë Taulant. Hajde këtu me mu. Hajde te kjo. Mi tregu drejt shqipe tastira me çokoladë pe ka zonën më të lezetshëm kështu. Prej qytyre. Amo normal edhe kjo pe ka shumë të mirë që kjo. Po më ne kjo s'ka zonë, po që ato që pe bën pe ka shumë të lezetshëm, shumë squishy me prej. Këtë be vesh pak knaqë mu në knena shqipe se. Oh. Me transport. Nashta ju mundi me gjithë këta në Kosovë, ka 1 euro që pishon në për TikTok të video, ama ata nuk janë original. Di në kësen. Originali janë shqipe 5 euro, 7 euro. Ama në varat, nuk i di atje çmima se që janë. Ajde që to, që ta më duket kanë me qenë me wax. Ajo, që janë kanë duket shqipe si kur... A dini që janë do bonbona be i kena hongër kur kemi qenë fëmi, unë i ku më hongër.